Nuk ishte i pranishëm gjukate, kupton? do më të nga koltuhu në shtëpi, kishin bërë zapping në televizor, kishin Manga marrë nga dytre fjali nga të cili. Aty edhe dhe melin diskutonin për qështjen si, si shumë për... Jo, problemi një është që dhe jo, shumë e rëndësishme qështja Beleri, e dipë se është e rëndësishme për, për mënyrën për rrethin vicios ku është futur dhe ne duhet jemi të kujdeshëm në gjithdo rast, por në rastin konkret unë do doja dhe do kisha preferuar që rasti Beleri të trajtohet si gjithdo rast tjetër në sistemi gjysor shqiptar, le thot fjallin e vedrecia dhe të vjoj, se këto nacionalizmat e të pruare, se këto histerizmat se procesi është i montuar e tjera me rath, mua nuk më bëqenjë me thëndë drejtën fare. Kështu e shikoj unë këtëm, se e kam gabim. Këtë a janë gjukonë, fare. nga gjithë sansat që ke mundur të ndjek është të qështës e Zotit Beleri, a ke vënre në do një loj, në do një herë, në do një moment, intimidimi, qoftë anës së prokurori, Zotit Gjoli për shëmbull, që ishte prezent, apo qofte dhe të vetë gjyqtarve, ta gjithë sulmi mediatik, politik, ndërkomtar që bëhet edhe nga Greqia dhe nga kush do tjetër, se vetëse nuk është si gjithë të tjerat. Pa tjetër, por dë gjohë si dërela, unë preferoj dhe do doja që drecësia shqiptare të dilte mbi palet, do doja të mos ndikoj asë nga presion një kryministrit që delë në studiët televizive apo në konferenca për shtypë dhe Sulmon Bellerin, dhe nuk do doja të, të, të intimidohaj asë nga presion që mund vinë nga aktor, faktor, të tjerë të jashtëm si nga Greqia ashtu edhe nga Shqipëria. Uroj dhe shpresoj që drecësia të këtë bërë drecësi, sepse ne sigurisht që kemi patur shumë materiale për çështin beleri, por mund të ketë shumë të tjera të cilat ne nuk kemi arritur të aksesojmë dhe do duhet të presim zbardhjen e vendimi, do duhet të presim vendimin e apelit, do duhet të presim vendimin e gjukatës lartë për të parë se këtë si do të përfaqësohen ato dhe progjimet. Dgjoj, një provë vetme nuk mund të bazohet drejtësia, sepse një provë është asgjë. Pa fakti që ka një vendim fajsie, do duhet presim arsuetimin dhe do duhet shikojmë se ku që ndronë. Pastaj nëse janë bazuar vetëm të këthënjët e dëshmitarit, është e diskutuashme, por nëse thënjët e dëshmitarit, ose të infiltruarit të, të policisë, pasohen më pas, ose janë në harmoni me provat e tjera, si që telefonike, dëshmit të tjera, video përgjime, audio përgjime tjera me radhë, tu pastaj shkojmë në nivelin e provu e shmëris. Por sërish, pa asaj që farë dhjohet, në seancë, mund të ketë shumë detajet të tjera, aty ku listohen provat në fund fare nga prokurorët e qështjeve, që mund të ketë detaje të dhëna, indicje, prova të tjera me radhë, që e kanë bindur gjukatën për dhënë këtë vendim. A është i drejtë, prandaj ka një shkall të dy gjithësori, prandaj ndaj ka një shkall, pra një një shkall pra që një një që të tretë, se prandaj ndaj dhe një si gazetarë, janë gazetarët, janë redaktorët, janë kryredaktorët, janë dretorët. prandaj është një shkallë farë mund nga ka të një hierarki dhe pa tjetër mund nga boj shkalla e parë. Për shumë bullë i njëti gjyshtar, që shqiptoj dje vendimin për Zotit Belerit, disa komu parë, ka dhe një vendim, po ashtu në këndë vështrimin tim, mm -hmm. shumë të gudzim shumë për mënyrën se si po shvillohen gjarit. Për shumë dhe ishte rasti për Zotit Mediu, që nuk pranoj të hapte procesin, pra e rëzoj kërkesin e spak, procesin gërdeci dhe i Zotit Mediu u hapë pëstaj nga apeli, mm -hmm. me vendim të apeli gjukatës lartë, Por, kërë gjyshtarë... Nuk gjushtar, të, të pa Pra ka, ka precedent të ndryshëm, kështu që nuk të aspekt, të gjopë, për të delegjitimuar një person, gazetar qoft, mjek qoft, gjyqtar qoft e tjera me radhë, është gjetu një mënyrë, hajde e shajmë këtë në Facebook, hajde e shajmë këtë në për studio, hajde bëjmë ne fake news. Unë mendoj që institucionit e drejtsis duhet nga dëshmojnë, sepse pasaj do të ishte realisht problematike nëse nuk nga dëshmojnë në pavarësi. E fundit për qështë e mbeleri se duhet kalojnë një tem tjetër së bashku, Sa mund të ndikoj në të ardhmen, për qështë e drejtësi flasim, jo për belerin si persona, për bashkina, për politikën, në drejtësi, në drejtsi, edhe nga ndërkomtarë, Flas, flasë, Drejtësia greke, a mund të kërkoj të ketë një ndërhyurje në këtë qështje në hapat dhe instancat e tjera, duke pasur prasur që e rëdhën drejtues të dhomës avokatis greke të tjerë me radhë në, në javët e kaluara. A mund të ketë influencë nërkomtare drejtësia? Këtë besoj që mund të bëjnë në base me lëbrimit e tyre në gjukatën e Europianet të drejtave të njeriut, po në institucionet shqiptare, Shëveshtim. përveç presionit që mund të bëjnë nga jashtë, nuk ka asë një mundësi për të legjitimuar Dërgjurje. edhe për të qënë palë në këtë proces. Në këtë proces, palët janë të përcaktuar e qartë, nga një ranë progulluria posaqme, nga në tjetër të pandehurit Beleri dhe dhe kokaveshi dhe avokatët e tyre dhe këtu mbaron diskutimi. Êshtë gjithë tjetër pastaj tentativat presionin nga jashtë janë një histori tjetër.